U mendoj që duhet kuptuar në radhë të parë përse rezistojnë bankat. Sepse normalisht... Pse rezistojnë bankat normalisht? Po, pikërisht, unë nuk e kam shumë të qartë, sepse nga kaq sa është diskutuar nuk del thelbi kontradiktës. Sepse këtu duket që ka një mosmarrveshje, ose si thua një rezistencë. Si thua bankat që janë sektor privat faktikisht dhe që kanë edhe ato rregulla ndërkombëtare mbi të cilat operojnë sepse janë pjesë e sistemit bankar dhe ndërkombëtar për transaksionet që kryejnë dhe gjitha, kanë rezistencat e tyre, por një diskutim i tillë do duhet që të paraprihet pikërisht nga një analizë e faktorëve, sepse dhe ndërhyrja, mendoj unë, në tregun privat, në pikpamja, nga qasja regulatore e qeverisë, duhet jetë e tillë për çdo program, qoftë ky për bujqësinë apo edhe për sektorët tjerë, në mënyrë të tillë që të integrojë sektorin privat në mënyrë graduale dhe të ketë edhe një lloj konsensusi social midis partnerëve, sepse në këtë rast bëhet fjalë për dy grupime të ndryshme të cilat faktikisht duhet të konvergojnë. Dhe të them të drejtën, nuk kam shumë informacion se kush është cilat janë arsyet për cilat bankat... Mund të jetë fakti që nuk ndihen sigurt futet në një sistem që kontrollohet. Kjo është e sigurt që kjo është çështje besimi. Ashtu siç po flisnim pak më herët edhe për të dhënat e censusit, edhe censit si 2011-s, të gjitha faktorët në Shqipëri kanë mos besimet të tyre, që faktikisht është në linjë me besimin e ullët që në përgjithësi institucionet publike kanë në Shqipëri, pra në qasje strategjike. Dhe u mendoj që për para se të vendoset, të shi, kjo është çështje politika, dhe unë do flasën se do isha unë në një pozitë tilë, por do duhet që të kryoshin pikërisht kushtet që bankat të hynin vetë në këtë lojë... Ishin dëshirë vetë që të futesh në... Të integrojnë gradualisht kjo përmes konkurencës, pra incentivave, që do të thotë që bankat cilat e bëjnë të gjë, kanë këto... Kanë këto incentiv që shtje taksë. Se sa në një formë të tilë, dhe më thënë globale, që do të quaj gati... Jo, për shumë, për gjitha ta që kanë dituar jashtë, din që ka dhe banka që funksionë vetëm online. Pikërisht. Dhe që pikërisht përse funksionojnë online, janë me tarifat e shërbimeve, janë po thuaj se zero, nërkoj që ti nëse shkon një bank tradicionale, sigurisht ato kanë fit e veta, kanë tarifat e veta për të përfaktuar. Duhet të theksoj që kjo është në përgjithësi qasja regulative moderne, nuk është përmes imponimit të politikave, por përmes kombinimit të incentivave me kostot, pra në mënyrë të tillë që gradualisht kishëm një rregullim të tregut. Prandaj thashë kjo meriton ndoshta një diskutim më thelluar me aktorët e sistemit bankar. Në fakt nesër tek sheshi dollarit do flitet për këtë çështje, për kërkesën e qeverisë dhe për mënyrën se si do reagojë Banka e Shqipërisë së bashku me Bankën e Vendit 2, drejtori ACES-ku gjithashtu, i cili për arsye objektive nuk vinte dot sot për shkak se ndodhej në Bruksel, do të jetë nesër në ora 8 këtu në ABC News tek sheshi i dollarit. Po, ti rikthehemi kësaj çështjes së sotme tek deklarata e kryeministit pikërisht ditën kur hakerat kërcënojnë sistemin bankar. Atëherë, ne bankat i njohim... Duket sikur ka një... Atëherë, ne bankat i njohim si sisteme ose njësi autonome në një sistem financiar. Qëllimi me sa deklaron kryeministri është që këto të jenë një njësi e përbashkët, pra një kështjellë e fortë me mure zjarri shumë të fuqishme, ku do ndihmojë dhe shteti, sepse gjithë problemi është te muret. Firewall. Nëse muret janë shumë të forta, pse jo të kemi një njësi të përbashkët? Unë kam përshtyme se bankat rezistojnë, sepse në këtë sistem aktual fitojnë shumë vetëm nga mënyra se si bëhen transakcione dhe si të rriqen parat, sepse për çdo gjë ka komision. Patjetër. Ndërsa kur kalon online, ato kanë papra, dhe nuk janë tulta dhe kanë abuzuar gjithkohon me qytetarë. Dhe në momentin kur banka në gjithë botën, e kanë bërë, është një smundje, jo, është një smundje bankare, por kur e fut politik, pra na është edhe një formë, pra edhe shkopin dhe karrotën, pra në momentin që ti zotri nuk ose reziston, un kam politikat e mia që janë kanë bën edhe me aspektin social, sepse qeveria përgjigjet edhe për atë aspekt. Dhe kur shikon sot pensionistë që ende në ende sporteleve e kioskave të postave e
hajde marrim lekët kesh këto, kjo nuk është fare absolutisht, sepse të gjitha sistemet rajonale janë online. Mendoni, Kosova e bëri këtë përpara nesh për shumë prej bankave, për arsye se ata patën një rritje të kriminalitetit të madh për shkak grabiteve me armë nëpër banka dhe hoqën keshin komplet. Dhe sot në, është shumë e vështirë të gjesh banka, filiale bankash në Kosovë, vetëm në Prishtinë dhe në zona shumë të kontrolluara që mund të japin kesh. Çdo gjë bëhet online. Edhe ne nuk kemi mbrapa Kosovës. Në këtë rast vetë ishim përpara Kosovës dhe kjo ka ngelur kontradikta duke. Kjo ka ngelur një atavizëm vetëm nga ky faktor. Po shërbimet online bankat shqiptare ofrojnë të gjitha. Po pra, dakord, po ka ende dhe një gjë tjetër, dhe një gjë tjetër që më duhet ta them. Jo ofrojnë vetëm. Dhe një gjë tjetër që më duhet ta them. Por le të themi as nuk ka një, për shembull, kur jeton jashtë, ti e di, një shërbim online ka një temi, si më thënë, ka një procedurë caktuar që e ndjek çdo institucion, qoftë një qeshet, qoftë një shblen, qoftë që një ofron që një shërbim. Ndërkohë, këtu tek ne e ofrojnë, është e vërtet. Por, për shembull, unë kam parë, po e përmend një bank, Raiffeisen e ka shumë më të thjesht procedurën se si operon me shërbimet online. Është vërtet. Është shumë efektive. Se sa banka të tjera, e kanë dhe bankat e tjera, po secili, secili i bie daullës vet. Secili ka kodin e vet. Dikush bank italian, dikush bank turke, dikush bank greke, dikush bank austriake. Ndërkohë nuk ka një procedurë të përcaktuar qartë që kështu është sistemi po, dhe kështu do funksionojë. Po këto unë mendoj që do t'i rregullonte konkurenca dhe këtu pastaj duke po bëjmë jo ka dhe një arsye tjetër kryeministri. Do duhet që të kishte, do duhet që ti këto elementet i rregullonte konkurenca, ashtu si dhe tregu i komunikimeve të telefonisë. Se unë kam ndjekur nga afër gjithë procesin e këtyre viteve lidhe me procesin e pastrimit parave, money veiling, raportet që janë bërë. Dhe është bërë një luftë e madhe nga ana e qeverisë tonë, megjithëse nuk është propaganduar shumë për ta hequr Shqipërinë nga lista gri. Dhe arsye pse kemi qenë në listën gri gjithë këto vite, ka mëkatar edhe brenda sistemit të bankave të nivelit 2, që kanë abuzuar në lidhje me shumë sisteme, transferta e tjerë e tjerë. Dhe këto kapen vetëm kur shkojnë personat në gjykatë, ato nga prokuroria e tjerë, që ti kupton se sa i dobët ka qenë sistemi bankar dhe është bërë kjo qëllimisht, apo është bërë se s'ka ka munguar rregulloret e sakta të përcaktuara. Dhe kjo ka qenë një nga arsyet që ne jemi mbajtur në zonën gri. Aktualisht ka lek informatik.